Reisi quhet vajza 28 vjeçare e cila u dhunua barbarisht për një javë nga bashkëjetuesi i saj Gleard Gusholli. Ky fundit i arrestuar dje së bashku me shokët e tij që e përkrahën gjatë krimit. Ajo ka lindur dhe është rritur në Gjermani, aty ku është njohur me 31 vjeçarin, të cilin fillimisht e takoi në spitalin ku ajo po punonte si infermiere një vit e gjysmë më herët. Sipas 28 vjeçares, ajo u kthye në Shqipëri për të krijuar një familje me Gleardin me datë 1 prill. Një kthim ky që u shndrua në maktin e saj, pasi u mbajt peng në shtëpinë e tij. Më fuste gishtat, katër gishtat, më fuste ngryk deri në fund dhe donte me ma marr shpirtin. Unë këto 5 ditë e fundit e kam konsumuar, po herë të tjera unë kur s'kam pas lidhje me drogë. Nuk s'ka çfarë mban më Shqipëria, unë kam ardhur këtu për të krijuar familjen time me Gleardin. Ai nuk e ka dashur këtë gjë, ai më kam sill këtu me u hakmarë të mua. Kur e gjeti qecin me hap derën, ishte kunati Gleardit, quni dajës dhe ojta, goca dajës. Ta djemë të vajtën të Gleardi, e ndorën Gleardi nga shpia, ojta ndeti të kun, më veshit sa roba se isha nu do isha, më kishte futur më përpara në dush dhe donte me mbyt. Vajza tregon se Gleard Gusholli e ka qulluar me sende të forta. E ka kërcënuar duke i treguar thikën dhe e ka intimiduar duke pretenduar se ajo bashkë me familjen e saj e ka denoncuar për dhunë në Gjermani, duke u bërë shkak që ati i ndalohet hyrja në këtë shtet. Më ka kërcënuar do marë kushuririn tim të një telefon, do të hedhë në lumë. Kam tentuar disa herë tillesha nga balkoni se se duroja do të më. Më gjuante me shkelma, me grushta në kokë, në fytyrë, në trupë. Më gjuante me një shkop që ishte me gorsh, dhirte thikën, më mbante të trupi, të këmba më mbante, më thonte që unë do të aqaj barkun, i lutesha, i thoja të lute, më hap derën. Ne kemi qenë 3 muaj të ndarë dhe në Gjermani ka filluar gjithë kjo dhunë. Prindit e mi e kanë marrë vesh dhe e kanë dhirë nga shpia në Gjermani. Akuzonte edhe prindrit e mi dhe mua që ne kemi denancuar. Ne s'kemi bërë as denancim atëre, as gjë. Ndërsa avokati i 28 vjeçares kërkoi rikualifikimin e akuzave që rëndojnë ndaj Gusholit nga plagosi e rënd në tentativë për vrasje. Unë kërkoj në mënyrë urgjente kualifikimin e veprave penale për pengmarrje dhe jo vetëm, por dhe për tentativat e vrasjes. Aktualisht ka plagosi në rënd, pengim në zbulimit vërtetës jenë autorët e tjerë, dhe jo vetëm, por ka edhe veprën prodhim shqitje lëme narkotike, motive xhelozie dhe jo vetëm, por gjatë gjithë kohës e kërcënon dhe me fjallin që e tim ke bërë një kallëzim në Gjermani. Për këtë krim kanë rënë në pranga 5 persona. E pritet që nesër ata të dalin për para gjukatës për të njohur me masën e sigurisë.